Prej ditës së djeshme, fluksi i kalimeve në pikat kufitare ka shënuar një ulje të ndjeshme. Pas kalimit të festave të fundvitit në Adhe, emigrantët kanë nisur të kthehen në vendet ku jetojnë aktualisht, duke u referuar të dhënave nga Drejtoria Vendore e Kufirit dhe Migracionit në Korç gjatë 24 orëve të fundit. Në pikën e kalimit kufitar në Kapshtic ka ndalë 3063 shtetas, ndërsa në hyrje është shënuar një numër prej 1250 shtetasish, ndërsa për sa i përket pikës së kalimit kufitar të Thanës, fluksi me i lartë i lëvizjeve është shënuar në hyrje me 2120 shtetas, ndërsa ka ndalë nga kjo pikë kalimi 1913 shtetas të huaj e shqiptar. Në udhëzimin më të fundit të qeverisë greke, i cili hyri në fuqi në 19 dhjetor, pranoi që udhëtarët që do të hyjnë në territorin grek, përveç testit negativ PCR, do të lejohen edhe me rapid test. Kjo që pohohet edhe nga vet udhëtarët, të cilët thonë se përveç certifikatës së vaksinimit kanë kryer edhe rapid test për të kaluar në tokën e lene. Tani po kthehemi. Për sa i përket vaksinimit, kemi plirë të vaksinuar edhe me dozën e tretë. Në doganë as pak, tani sa po erdha po kaloi, nuk e di më tani se ç'do bëhet. Vi shpeshher. Kam bërë dhe vaksinën edhe rapidi. Rapidi kam bërë këtu. Ndërkohë që prej fundvitit të kaluar janë marrë masat që në pikat e kalimit kufitar të shtohet personeli që kryen testet anti-Covid.